Mësimi par që marim nga kjo thirje hynore ka të bëjmë me faktin dhe një dëvërtet të madhe e cila e të regon realitetin e njeriut në këtë bot. Ne nuk kemi asë një lëj force e fuqie për nevojat tona. Ne jemi të varfër, të pafuqishëm, të dopt, dhe varësia jon, prej Allahut, është permanente. Në vazhdimësi, ne kemi varësi prej fuqisë Allahut Dhul Gjelal. Kjo është mësimi i parë që e marim nga kjo thirrje hynore. O robërit e mi, ju të gjithë jeni të humbur. Këtë humbje duhet ta kuptojmë në gjitha aspektet e jetës, edhe në vijnë tonë vertikale, në raport me Zotin e Madhëshëm, po edhe në vijnë tonë horizontale, në raport me krijesat dhe nevojat tona që ne në jetën tonë i kemi. Ne kemi nevojë të vazhdueshme që Zoti i Madhërisëm të na jap frymëzimin, të na mësoj, të na udhëzoj, të na orientoj për çdo gjë që është e mirë dhe e dobishme për veten tonë, për të dashurit tonë, për familjen tonë e kështu me radhë. Prandaj kjo mësim i ynë i parë që e marrim nga kjo thirrje hynore. Ne krijesat e Allahut nuk posedojmë asgjë për vetë vetën tonë. As kemi forcë, as kemi fuqi, as kemi zgjidhje, as kemi alternativë. Çdo gjë në varet nga varësia dhe nevoja jonë që kemi për Allahun fuqi plot. Për me kuptu këtë mësim, du me sjell një ajet nga Kurani famlart, i cili ajet është një ilustrim shëmbullor, është një shembull perfekt që Allahu na tregon këtë të vërtetë të madhe. Fjala është për ajetin 73 nga kapitulli Hajj, ku Allahu fuqi plot thotë: "Ja Yuhannasu duriba mathalun fastami'u lah." Allahu Zul Jalal, Lazer. Allahu ka sjell në Kur'an shumë shembuj. Kur'ani është një libër i cili nuk ka pamje dhe fotografi. Po në kuptimin figurativ, Kur'ani është përplot fotografi e fragmente, e ngjarje, e ndodhi, e storie. Një prej këtyre pamjeve dhe fotografive në kuptimin figurativ është edhe ky shembull që Allahu po na thot, Allahu po i thirr të gjithë njerëzit. O ju njerëz, Allahu ju ka sjell një shembull. Fastami'u lahu, dëgjojeni me vëmendje këtë shembull që Allahu po asil juve. Po vazhdoj me storjen. Thot Allahu fuqi plot, gjithë ata që adhurojnë dikën tjetër pos Allahut, gjithë ata që adhurojnë dikën tjetër pos Allahut, gjithë ata që kanë zgjidhur dikën tjetër për Zot e jo Allahun, gjithë ata që kërkojnë ndihmë prej dikujt tjetër e jo prej Allahut, gjithë ata që mendojnë që mbështetja dhe zgjidhja e tyre vijnë në shprehje jo prej Zotit, po prej dikujt tjetër, kanë nevojë me dëgju këtë shembull të cilin Allahu na ka sjell. Thot Allahu Dhul Gjelal, nëse sikur gjithë ju bëheni bashk, lën yakhluqu dhubaba, nuk mundeni, nëse gjithë bëheni bashk, bëni aleancë, i bashkoni forcat, kapacitetin e ju intelektual, edhe mundoheni me kriju një miz. Allah ju nderoft, miza është shumë irrituese, gjithëve na irriton, na bën nervoz. Ma dje në sezonën e verës, kriti kemi ato lopatat i blejmë të shpia, se na irritojnë mizat. Allah po ju thot këtune, këti taborit që mendojnë se ata munden me jetu të pavarur nga Zoti Dhul Gjelal, mund të zgjedhin problemet e jetës tyre pa Zotin e Madhërisëm. Allah po ju thot, boni ju gjithë zbashku, bashkoni potencialin e juj, forcat e juja, aspektin intelektual, edhe a mundeni me kriju një mizë. Krejt laboratorët e dunjas, krejt shkencëtarët e dunjas, krejt ekspertizat, krejt përvojat. Ja, kjo është
kërkesë e madhe kjo. Allahu Dhul Gjelal don tashmë të tregu se ju hala ma do pleni. Jo, që Allahu të rreket për kësaj. Nizë nuk mundeni me kriju. Allahu tash i sfidon me një kërkesë më të thjeshtë. Thotë Allahu Dhul Gjelal, a mundeni diçka më të vogël lyp Allahu për këtëre. Kur vjen miza te ju edhe ja merr ushqimin, a mundeni me ndal mizën me njëre dhe me mujtë mi amarë qatë ushqim që e ka marë miza me gojën e vetë vogël, mi amarë qatë që ta ka grabit ty? A mundeni? Me ndoni loj-loj mekanizma, me ndoni loj-loj aparata, loj-loj instrumente. Hajde me ledhoni krejt IT-t, krejt shkënstart, krejt laboratorët, krejt teknologjine sofistikume. Allah unë i kërkese ka për juve. Miza kur vjen me ta marë ushqimin, a mund e shpejt me ndalë qëtë proces edhe me mujtë mi amarë mizës që ato që ta ka marë ty? I njës lubuhumu dhubabu shejën la jes të nqidhuhu minho. Së mundem se Allahu e ka kriju mizën si një insekt, si krijesë tillë që metabolizmi, nëse më i kështu më shpre, e ka aq të fuqishëm sa që për një moment posa ta merë një pjesë të ushqimi ty me një retretë dhe shkrinë. Ti nuk mundesh me një insekt dëvogel që e kini lupat veç i bjene dhe myt, nuk mundesh ti këto me e bo, e ti tash po mendon jetën tonë dhe me jetu pa Allahun, ti po mendon zgjidhjet dhe problemet e tua njetë me zgjidhë pa Allahun, po ti e i Zoti, po ti s'ke i Zoti, qërë, qëfar provimi i Zotit ka qitë për balë mizës, e tash ti po mendon me unë e muj me jetu jetën pa Zotin tim, unë e muj më bëj sukseshëm pa Zotin tim, unë e muj me bëj biznes pa Zotin tim, unë e muj me kriju një familje të shëndosh pa Zotin tim, unë muj me ndërtu shtetin edhe shoqërin pa Zotin tim. Këto janë pretendime të humbura, të kota. Këto janë pretendime se ju nuk mundeni miza kur vjen ushqimin me ta marë Allah për dhëtë, ti së mundesh me ndarë procesin edhe ato që ta ka marë me gojë, me ja marë dhe dhëtë. Ja, nuk ki drejtë, së shtisa jo të këtu me ta marë, së mundesh. Edhe s'kan me mujtë kur. Kur s'kan me mujtë. Kjo sfid, dhe gjoni, Kurani ka arë që 1450 vite, apo? Kjo sfid, nëse dynjaja ka dhe 1 miliard vjetë, sfida vazhdon open. E hapër o sfida. Allahu vazhdon me i sfidu gjithë ata që e mohojnë Allahon edhe të regohen kryeneq, e arroganta, e rebela, e mburaveca para madhi Zotit Dhul Gjelal. Sfida vazhdon me mbet e hapër.